Këto pritet të jenë zyrat e ish kryeministrit Fatos Nano, i akuzuar shpesh për mos frekuentimin e zyrës së tij kryeministrore kur Partia Socialiste gëzonte pushtetin. Ish lideri i Serisë Rozë ka vendosur të marrë zyra në katin e 6 të ndërtesës së parë të kullat binjake në Tiranë. Dritaret e zyrës së ish kryeministrit shohin mbi selinë e qeverisë, ku kalon jo vetëm pjesën më të madhe të kohës në detyrë, por pritet që dhe të jetojë familjarisht aty kundërshtari historik politik i Fatos Nanos, Sali Berisha. Qëraja në apartamentit e këtyre ndërtesave vlerësohet 25 euro për metër katror, por për hapësirën e bollshme komode të ish kryeministrit do të paguajë shteti. Falëndryshimeve të miratuara gjatë qeverisjes Nano, ish personalitetet e shtetit mundi gëzohen një zyre që paguhet me fondet e taksapaguesve. Por xhepat e qytetarëve nuk do të rëndohen shumë pasi fatmirësisht këto ambiente janë sekuestruar nga shteti për hir të një konflikti të pakove më parë. Ndaj për zyrën, ish kryeministrit Nano mund t'i aplikohet kontrata e huadhënies.